Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti thot se dëshiron të bëjë një vlerësim real dhe modest për vitin që po e lëm pas. Ai thekson katër çështje të rëndësishme për shqiptarët e këtushëm, por edhe për vetë Maqedoninë, paqen, qëndrueshmërinë dhe sigurinë e vendit. Çështja e rasteve të Hagës, apo thon më mirë ligji interpretimi autentik i ligjit për amnesti, me çka përfundimisht u gjet një zgjidhje që këto raste të mbyllen dhe të mos ketë të ndjekur e të përndjekur, me çka drejt për së drejti ky moment kontribon në stabilitetin politik të vendit. Gjithashtu do të theksoja ligjin për simbolet kombëtare. Dhe ligji garanton përdorim të plot flamurit kombëtar shqiptar. Gjithashtu dua të theksoj edhe avancimin e gjuhës shqipe. Jo një herë kam potencuar që sa i takon gjuhës, nuk kemi qenë të kënaqur as me avancimin që është bërë në mandatin që e lam pas, do të thotë 2018-2019, por as edhe në marrëveshjen e re që e kemi bërë tani në 2011-ën, do thotë koalicioni BDI VMRO. Gjithashtu do vlerësoja thosit një të arritur në këtë mandat që nuk ka ndodhur në mandate të tjera, pavarësisht kush ka qenë në partneritet, më thotë harmonizimi i programeve të zgjedhore. Bashkimi Demokratik dhe VMRO DPMN kanë program të përbashkët të qeverisës dhe të gjitha veprat kapitale që kanë të bëjnë me shqiptarët janë të pasqyruara në programin e qeverisë, duke filluar që nga sheshi Skënderbeu deri tek ndërtimi i teatrove, të infrastrukturës e kështu me radhë. Gjithashtu do doja ta vlerësoja si punë pozitive që është bërë hartimi i buxhetit me konsenzus, që të shihen një shpërndarje proporcionale, një shpërndarje më e drejtë dhe të mos lëm hapësirë për dyshime, për rivlerësime, për ndarje mes komuniteteve. Zoti Ahmeti shpreh pakënaqësi lidhur me shkallën e përdorimit të gjuhës shqipe në Maqedoni, për çka thotë se neni shtati kushtetutës sqaron se gjuha e një popullate e cila përbën mbi 20% është në përdorim zyrtar. Ka pasur dallime edhe me lidhjen socialdemokrate edhe me VMRO-n, shton ai, duke nënvizuar dhe komplekset nga funksionarët shqiptar në aspektin e përdorimit të shqipes. Këtu kemi divergjenca, këtu kemi ato interpretime të ndryshme dhe gjithmonë sa i takon gjuhës, ne kemi patur një palë të tretë dhe kjo palë e tretë ka qenë o nga Washingtoni o nga Bruxelli, por ne kemi përpunuar thot, me ekspert dhe kemi strategjinë e përparimit se si të arrim deri tek implementimi i tërësishëm i nenit shtatë të kushtetutës dhe implementimi, materializimi i tërësishëm i marveshjes së ohrit. Duhet jemi autokritik se shumë funksionar shqiptar akoma nuk e shfrytëzojnë të drejtën e përdorimit të gjuhës së tyre antare gjuhën shqipe, akoma komunikojnë me institucionet në gjuhën maqedone, kërkush nuk është kundër gjuhës maqedone, por pse mos shfrytëzohet e drejta kushtetuese dhe një e drejtë të cilën e kemi fituar me shumë sakrifice. U siguroj ju, u siguroj shqiptarët që flamurin shqiptar nuk ka dimensione të zvogluara dhe nuk është e drejtë e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe asnjë partie politike që të zvogloj apo të zmadhoj flamurin kombëtar shqiptar. Flamuri kombëtar shqiptar është me dekret të presidentit të Republikës Shqipërisë i përcaktuar se sa janë dimensionet e flamurit kombëtar shqiptar. Flamuri shqiptar ka dimensionet 1:1:20 dhe në proporcion me këto dimensione mund zvoglohet, mund të zmadhohet, por përdorimi zyrtar është 1:1:20 dhe nuk qëndrojnë fare, do thotë propaganda, se gjoja se flamuri shqiptar është zvogluar. Asgjë tjetër ne nuk kemi bërë, përveç se kemi legalizuar flamurin shqiptar, flamurin kombëtar shqiptar.
Lidhur me shkallën e zbatimit të marrëveshjes së Ohrit, të rrjedhimit dhe përfaqësimin e shqiptarëve, Zoti Ahmeti thekson numrin e ngritur të shqiptarëve në polici, në ushtri dhe në institucionet të tjera publike dhe shtetërore, ndërsa thot se janë bërë hapa të mirë përpara. Nga 3% një administratë që ishte, sot është gati afër 20%, dhe kam edhe 1% e vogël që duhet të materializohet si shtyllë e rëndësishme e marrëveshjes së Ohrit. Dhe tash përpjekjet po bëhen për digastere të rëndësishme brenda shtetit. Do thotë përpjekjet e para u bën, unë mendoj me sukses, për herë të parë shqiptarët kanë ministrinë e mbrojtjes, që është një ministri shumë e rëndësishme. Për herë të parë shqiptarët kanë zëvendëskryeministër për integrime. Shqiptarët drejtojnë digastere të rëndësishme, do thotë edhe brenda sigurimit të shtetit, po edhe mbrana sigurimit publik, por jo në mënyrë të drejtë të përfaqësuar, do thotë, sa u takon institucioneve të rëndësishme brenda këtyre mekanizmave. Në lidhje me komunikimin dhe dialogun politik, kryetari i BDI-së Ahmeti thotë se ai duhet të vazhdojë ashtu siç ndodhi në zgjedhjet e fundit parlamentare midis tij dhe kryetarit të Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi. Ne jemi të hapur, jemi të gatshëm të komunikojmë për tema të rëndësishme, por ky vullnet duhet të jetë i dyanshëm, sepse për të patur një komunikim, për të patur një dialog, për të arritur një marrëveshje, nuk mjafton vullneti i njërës palë, por duhet të jetë vullnet gjithë përfshirës. Përsa i përket bashkimit të komunës së Kërçovës me komunat e Zajazit, Oslomez dhe komunave më të vogla për rreth, Zoti Ahmeti thotë se kjo do të ndodhë në zgjedhjet vendore të vitit 2013. Ne duhet jemi të kujdesshëm, të vëmendshëm, që ky moment mos shndrohet në një moment ku të përplasen etnit në Kërçov, por le të fitoj më i miri, por Bashkimi Demokratik për Integrim nuk do të shëndroj komunën e Kërçovës në një arenë ku të përplasin dy komunitetet më të mëdha, shqiptarët dhe maqedonët. Zoti Ahmeti thot se kishte shpresa të mëdha për zgjidhjen e problemit të emrit Maqedonisë, me që si nga Washingtoni dhe nga Brukseli kishte një aktivitet të ngjeshur për të ndihmuar në zgjidhjen e problemit. Disa herë palët kanë qenë shumë afër dhe sa për sinqeritet, unë duhet ta them që unë jemi njoftuar me çdo bisedë që është duke u zhvilluar mes palëve negociatore, palës son dhe palës greke. Kështu që në sa i përket atyre informacioneve që unë i kam patur, kam shprehur optimizmin tim që nuk do jemi larg zgjidhjes. Ai thot se aktualisht nuk shet ndonjë gatishmëri nga pala greke për gjetjen e një kompromisi, ndërkohë që thekson nevojën e interesimit dhe angazhimit edhe të shqiptarëve të Maqedonisë për fatet e vendit të tyre, thot Zoti Ahmeti. Vitin 2012 ai e shikon si tetë të rëndësishëm për të gjithë shqiptarët për shkak të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë dhe përgatitjes së aktiviteteve të shumta në këtë aspekt. Ndërkohë pret përmirësimin e gjendjes ekonomike dhe investimet huaja në Maqedoni si dhe afrimin drejt Bashkimit Evropian. Faleminderit, zoti Ahmeti. Faleminderit edhe për kohën tuaj.